Pas saj balade të mjeshtrit, të artistit mall, këti veni Sabri Fezullahu, jemi rikthy prap në Kosovë Show, natën më të gjatë, sonte të dhimit të motove, vajza nga Getsian Group, Duat Rokitje dhe nga Shami Kuqet. Bravo! A ban ju një matë mollë si këto kënena? Barabart, edhe një herë, 3, 2, 1, shkojmë! Bravo! 3, 2, 1! Fituesi shpallim onën e majt të timen, bravo! Pas gocit, pas legjendës, vazhdojmë me atmosferë. I thëmë një atë në skin, dy artist që njerë jeshtë e mëni malë, dhe tjetëri në ardhje, Savana dhe Buraku! Me shumë shumë plaka, bravo! Hajde, Savona, hajde, Burak, po dukë një fit që thë pëthojnë të kulerat. Bardhëzi. Bardhëzi, si para 20 vite, u Burak, mirë se na erdhën Kosovë Show festive. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë. Urimi për këtë shqiptarë që të kam përcjell me vite dhe vazhdojmë me përcjellën. Po urimi si mamre menja që krejtë, s'pari dëshiraj shëndet krejtë shqiptarëve onë në bëmë botës dhe gjithat mirat. Urimi viti i ri 2020. Okej, okay, pse birë nuk po rrugësh për shambullë? Se që shtu ma mirë për më pëllë qenë. Ma, pa do kiti për Burakun, brava! Savona, Savona Berini, ma është këntarja e emisionin në Kosovë Show. Savona, urimi jytë për krejtë shqiptarët. Edhe ju, urimi vitin e ri, i shalla keni fatë, sukses edhe shëndet. Për shqiptarët. Për shqiptarët. Hala ma shumë, sukses, shëndet dhe shumë pare. Brak, je vazhdimisht pjesë e emisionit tonë Kosovë Show, je vazhdimisht pjesë e emisioneve të ndryshme, sonte është nata me gjatë për këtë shqiptarët dhe për këtë njerëzit në mbarë botën, është sonte për të parë një paraqitje, këri po shumë prejtë në këtë vitë, të blonë këtë fund vitë. Pse ka shumë projekte, Burak? Pse ka shumë potipi njerëzit për dojete? Pse ka shumë jeftum? Pse ka shumë ki nenja, ki mbramje, ki dasma? Po ta shumë në spodi, s'po mëj me vlerësu atë sen, ma mërë menja që publiku e vlerësëm pse, edhe për me konë ma ofër publikut, është njëra ma e mirë kjo, edhe kisha dash me të falendëru ty edhe atyve që nuk na arrojnë, na përkrajnë edhe na bojnë me konë ma ofër publikut. Do të kite për këtë tandem të mrekullueshëm të 2020-s, Buraku dhe Savonin, Burak, e kam një pyetje kështu, për gjatësi, a i ke ngjo nonës a babës? Nonën janë gjë, babën janë gjë, po le të vlerëson kë vetë, ha Burak? Kujna po thudi? Nonës. Të e din? Nonës, ja, nonën, e ka nonën draft, 2 metra, do të kite për këtë nonën shqiptare, bravo! A u konë fështirë me Burakëm në pas kongë, Savonin? Jo. Mirë? Jena përshtatë, mirë. Po thua? Përsoj që po. Bravo. A i në të gasë me kollë për sonte në këtë natë festive. Publik i dashur për juve, Savona dhe Buraku, me shuplaka!
dashnie, pas dy sy të zije, patim shkojrimi jam, kaloj beçari jam.
Thank you.
qatë qërpik. Ajderi me mu veç një dakik. Qeshu pak mu i të rënda fil me flet. E me të pisi gotën me shërbet. Luje pak me nase atë qërpik. Ajderi me mu veç një dakik. Pak moj të rënda fir me flet. E me të pisi gotën me shërbet. Hajde, hajde, moj zemrush. Për ti kallën bëhem prush. Bukurin që ti ma ke. Në këtë botë se ka askush. Hajde, hajde, moj zemrush. Për ti kallën bëhem prush. Bukurin që ti ma ke. Në këtë botë se ka askush. Tash bën pjesë dhe ai tjetri. Ishin puthje më katare. Ato që ndi kur mi fane. Zemrën tane s'jam i vetmi. Tash bën pjesë dhe ai tjetri. Yeah.
deshe, çdo kufi e ke kalu. Por unë vetë e kam vaj që ka gjatë të kam duru. A jeti qaj gjëna që ndëgjujnë mu për kule. Veç me fol njëherë me mu, krenarin ton dhe e ule. Mos u habit me mendu se çdo gjë mirë u bë. Unë veç tira me të posonte, dal ka dole shkënë. Mos u habit me mendu se çdo gjë mirë u bë. Unë veç tira me të posonte, dal ka dole shkënë rësë. Ti vërtet po menon që po m'kall kur s'po m'flet. Rive që pako i qiken anës se n'kët boto nuk je vet. Ti vërtet po menon që po m'kall kur s'po m'flet. Rive që pako i qiken anës se n'kët boto nuk je vet. Unë e mendjen ty darita, e sa shpejtu tri mërove. Gjem të vogël thesëm shtine, ku kunon sa shpejtu rëzove. Të deshta me dvërtet. Stuat jemi tjetër kujt, për ty zemrën e kam ruit. Vetëm një herë në këtë jetë, të deshta me dvërtet. Kosovën, ty të kërkova, në jetën time, unë ty
të zgjodha, unë ty të zgjodha, moj për merak, se moj vajs me plas në bark. Unë ty të zgjodha, moj për merak, se moj vajs me plas në bark. Valahi, valahi, bilahi, kam e dënu ty, Allahi. Ty të gjeta djallë në mërni, më pas këta është djallë me tradim. Valahi, valahi, bilahi, kam e dënu ty, Allahi. Ty të gjeta djallë në mërni, më pas këta është djallë me tradim. Gjumë, zdo minut për ty me ndohem, vetëm
shumë sa më doan. Mos më le pa gjumë, a më doan. Unë të dua shumë sa më doan. Mos më le pa gjumë. Moj pakrate je ord në Amerik moj i kru zotin se din hake këtyne her moj gruja jem s'ke gucov me unije o kur bajsha me shajt tuten ma ke dite Ahmetet për mu une ku t'kam pru me dhe qkam ka gjep se vdaja qoj pesh Ahmetet për mu une ku t'kam pru me dhe qkam ka gjep se vdaja qoj pesh
Oh,
aman rije dhe si vje. Jo vlas mund të rim busha 20 vjet. Duatokitje matë madhe, bravo, bravo, bravo. Publikit dashur, jemi në natën më të gjatë 2020 bashk me dy hyje që i dërni ju dhe i dojmë ne. Leonora Jakupi, Yldi Demaj, ju knoft zemra. Jemi këtu. Jam në mesin më të mirë në botë, në mesin e motrës tem, Aida Doçit, dhe vllau tem, Burak dhe Hapit, grupit Fama. Aid, atë mungon që kjo vllau i mirë i ketë që kjo që jam. Para se me thonë diçka, unë e kam një dhurat për ty. Që dhurat? Kush është të marë për mrapa? U qyqet, po, u qyqet. A ti për shka ta kom pru? Hudra, thojnë është për nësysh. Nësysh. Po. I vetëmi njeri në glop që jesë në dy komë, moshkull, që nuk merë mësysh jam une. Mësysh morin në dëbukrit, une s'kam ku marë mësysh. Po mërë të marë ka i rëda kështu me hudra, unë u vame më shef pak, po arsyja pëse ta kom pru, ja ka vlejtë, kështë që ta kom pru mos me tra mësysh ty, edhe artës atje që është mrapa. Po, ko, ko, pas për më. Edhe mos me tira mësysh emisionit, se ti e din që në mësysh nuk marë, dhe më thonë, njerës që nuk janë të bukur, zakonisht nuk marën mësysh. Unë nuk jam shumë i bukur dhe nuk marën mësysh. Apo të mungon vllavyt shpëtimi, i mirë i keq që këtë që jam. Po ti jam ke zavënsu me dikën tjetër? Nuk, ti nuk zavënsuash, ti e pa zavënsuash me ti e motra jam. Ku zavënsuat motra, oj qik, a i normal. U mungon për një me, u mungon shumë edhe mos me të rajt, më fillem, më ka artë shumë i nati kur ullë dikush në karikën tem. O, e hongër hudër, krejet, qyqet, popsha. Po, prej momentit që unë e kom menu me dalë pak prej emisionit, nuk u ka në arsua që unë mos më këty prapë, ju qika që ja ke njësë këto, mos me nënit që nuk këthejnë ama na i herë. O, kom pas marak një angëri, kom pas marak një angëri, së flakë gjithë. Ngra i zëtë mi, ati ka mu kanë rritë, s'kam shtesa. A s'ki në gjitë, a? Ja. A s'ki extension, a? Jo, s'ka. Burak t'i birë, a ki extension? Jo, s'ka. Do të kiti për bravo dhe Aiden, një herë, bravo! Aida, urimi për shqiptarët, baroku ke më herët? Oke. Cis? Fillimisht krejt shëndet du mi uru krejtve, shëndetin e plot mas pari, sa ma shumë dashnine për familjet e tyne,
edhe krejt mirat njëtë, falënderit shumë. Falënderit shumë. Ajda, Burak, pse vloti në gjosën prua në kështu asë? Së mujte ku që më prua? Kur s'ka thonë? Shka më dhe vloti tash, vishë të pas më avonë. Ma, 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 të leutem. U të vroftaj zëtë notën, u të vroftaj ljomi zëtë notën e vitit ri. Me shku, okay. Me shku 2020 amel. Amel. Ty edhe artës. Okej, okay. Apelpin ti, apelpin unë mas pori. Apelpin a bashkë. Ha? Këtu ka kanë dy, ama. A ti në vlo me LP kështu këtë shëshirin? Së po me qilë. Qilë ma, loqë, qilë ma, qilë ma, qilë ma. Së po qilët. Qilët, qilët, vlotët. Për te sa ke pru, du është më mënu dhe me qilë. Ta ka pru a i da hudrën për mësysht, ta është apëshe s'po qilë. Apëshe. Lëpi një herë brak. Unë e kënina. Valohi mi e për lëpi një sha. Ha? Sa për duke brak? Për ofi. Publik e dashur, vazhdojnë! Motra ime dhe vlau im, Aida dhe Buraku, me ka thonë dhe këtë të snive. Bravo! Skena për juve! Ka thonë ky Buraku jam i rije, o nuk marë tona për shoqnije, o për shoqnije për jarona, ose i rio mo nuk bona. O për shoqnije për jarona, ose i rio mo nuk bona.
tavolina, pina mi tavolina, thejna mi tavolina. Na e bojna në tavolina, e di kcejna mi tavolina, pina mi tavolina, thejna mi tavolina. Shumë e nalar,
puna marë Milionera kretu bofshi Edhe kur mos na harofshi
për dhe tu isko ka kori. Kalle me dev, kalle mo i bi, nusja mirë don sa i gi. Luma ju nan që t'kari, për dhe tu isko ka kori. We'll be right back.
pas këndoj kanë si atë. Në zemrën time se freskon do tas një pramve. As një pramve. Tani me, i kemi dhe jema të mëdhaj që do të vinë të performojnë në këtë skenë që është gjigande për këtë fund vit në Golden Imperial. I presi me shumë do të rukitje, Leonora Jakupi Blero! Oh, e bardh dhe bukur je, ahi! Ama nuk duhet mundar shë plakat, ju lutem se është nota me gjatë sonte! Leonora Jakupi, Blero, Nora, në mes, ladies first. Për herë të dytë, thonë të në skin, ishte ma heret me legendën tonë që e duëm shumë, Sabri Fizullahu, ta ne vjenë me një bashkëpunim tjetër, këtë ndryshe, me Bleron. Një farë koloriti, Nora. Fresh, pra. Ti e fresh gjithë, po edhe thonë të këtë ndrym të motave, shumë fresh. Mos të zgjati, se mos po harroj, ti këm pru dhurat qëto gota. Dhurat rokitje! Se po më thejmë, para se me ti dhonë.
për vitëria bën, se edhe pse është viti i ri çaj pente. Ba, gjith. Edhe ki me pika se je drenicës. Gjith. Unë edhe Leroja Kupi për ndryshe jemi çaj pirësit me të mëdhaj shqiptar. Edhe kur njët. Edhe Blero. Qure? Edhe Blero. Kur të vina musafir të ti, unë e Blero, orta, na i qetë qojat, nguta me pika. Do të kiti për këtë dhurat të smuar për mu. Edhe për ortën se, qëre? Edhe për ortën, normalisht. Se unë e di që ka një në dy të lypë qaj. Po, lypi. Edhe një pun tjetër lypi pas po të kalzaj sonde, se është në ota vitit ri. Amo, shqiptarve ju ban shpirti të rakë, mos me pi qaj, ju ban 2 rak, mos me pingë si gota me 4 pika. Mos me konë me pika, ja, spijet. Pa pika, spijet. Cilin e konë ma vezvese në bashkëpunim? Cilin e lypë ma shumë? Blero? Këllë martu si vjetë, di që nuk do të bjanë të për të mohëve. Unë e më konë ma vezvese, Nora u konë fenomenale në studio në gjithë shka, edhe du mi falendru shumë, sepse për me është Leonora Jakupi edhe është ikona jonë, është që Norv, vërtet, je shumë amazing. A është raport që bani duet? Është raport, po. Publik i dashur, në këtë natë festive, 2020, për të parë ndodhë në Kosovë, një duet i fuqishëm në mes të ikonës të muzikës shqiptare, Leonora Jakupit, dhe njëri ju të hiteve, Blero. Shkojmë me bashkëpunimin e tyre, të parë dhe lutem të mos jetë i fundit. Unë përshkoj për jafus të qaj, Leonor. Falendesh. Jo, para prit neve mos jafut. Pa japrit juve. Jo. Pa japrit nore dhe Blero nuk ka qaj. Përshkoj për pa i gati, pra. Tu jartë, se ti nuk din. E din ajo. Publik i dashur, Blero, Leonora! Sa erë ti ke gabur